Im zot, duhet t'ju pyes pak për për atë çfarë po ndodh. Dhe e kam vënë re edhe kryeministri Rama, një ditë i referohet Biblës, një ditë i referohet Kuranit për të qetësuar, le të themi, shpirtrat ose qytetarët shqiptar. Pse sipas jush dhe çfarë ndime mund të jap besimi në këtë situatë pandemie që ne kemi? Beh, se pari religioni si per kufizohet edhe nga, per shembu, l'Enciclopedia Britannica, religione nuk është vetem per të nëzitur mardenjen e njeriut me Zotin, por edhe per të forcuar mardenjet mes njerëzve. Dhe per këtë arsye, po, Biblia dhe Kurani kanë edhe një mesazh gjithmonë aktuale. Edhe në këtë situatë, është mirë të shohim çfarë na mësojnë këto libra, Biblia dhe Kurani, që të mund të përjetojmë këtë situatë, por në ndritën e fesë. Në Biblën, unë natyrisht si katolik, jam ma familjar me Biblën, por po të shohim për shembull në Biblën, në librin e Zanafilles, historinë e Jozefit, djali i Jakobit. Po të lexojmë edhe librin e Jobit, që është edhe nga pikpamja letrare, është një krye veper. Po të lexojmë këto tregime. Shohim se pari se Zoti gjithmonë mund të nxjerrë diçka të mirë nga diçka që sipas pikpamjes sonë është e keqe, është një eksperiencë negative. Diçka e mirë gjithmonë mund të nxjerrë Zoti. Dhe në historinë e shpëtimit shohim edhe shumë rastet e tjera që forcojnë këtë të vërtet. Por në këtë situatë shohim edhe aspekte pozitive. Një aspekt shumë pozitive në këto situate që kemi pare edhe kur kemi pasur tërmetin në nëntor. Solidariteti që tregon populli, sa shumë njerës të moshuar që nuk mund të dalin për të bërë blerjet, por që kanë gjetur njerës bujar që indihmojnë. Po, disa institucione, unë kam qenë sot për shembull në një qytet ku kam vizituar disa familje që janë në vështirësi financiare. Po, do më themi ka shumë organizata që ndihmojnë. Situatat e tilla na japin mundësi të tregojmë bujarin tonë, beshtetjen tonë, solidaritetin tonë. Që më pali thot, asë njeri nuk jeton vetëm për vetën e ti. Dhe duhet të kemi këtë parasysh edhe në këtë situatë, sepse jam përgjegjës jo vetëm për vetën time, por edhe për të tjerët. Unë personalisht, jo se kam frikë nga koronavirusi, asë nga vdekja, me gjithatë, duhet edhe të kemi parasysh që kam përgjegjës i për të tjerët, në qoftë se infektohem unë, behem rrezik për të tjerët, mund të infektoj të tjerët. Okay. Po, kjo e situata që na tregon për gjegjesin ton për njëri tjetërin. E përveç kësaj, sigurisht se jeta do të ndryshoje, pas kësaj tragedie, është një tragedi. Me gjithatë, do të mesohemi, të vlerësojmë, të kërkojmë gjëra më të rëndësishme në jetën tonë. Im zot, unë ju falenderoj. Dua të them se në fakt ndoshta i. Po, përfundojnë, lutem me çfarë. Atëherë mbaroj me këtë reflektim. Okej. Okay. Për shembull, ishim bërë tepër sklever e mentalitetit e një kulture që harxhon. Konsumon. Një kulture si? Që konsumon. E atëherë, po, duhet një
Nuk kuptova. Jo, pra, kultura e një mentaliteti e një popullsie që vetëm konsumon pa fund. Konsumist, po, një mentalitet, një kultur të per konsumiste. Pa. Po, dhe, po, ka qenë, për shembull, raste kur edhe fëmijët janë ka betur pa ushqimin e duhur, sepse duan të blejnë një iPhone ma e mirë se sa iPhone-i e fëmijëve, modelin e fundit. E të shtije, duhet të vlerësojmë ata, të kërkojmë atë që është ma i rëndësishëm, ma i domosdoshëm në jetën tonë. Dhe edhe një gjë tjetër që kam vënë re në këtë situatë, njerëz që nuk ishin shumë praktikant në besim, me gjithatë, kjo situatë i ka nxitur që të kërkojnë Zotin edhe në shtëpitë e tyre. Shtëpitë shumë besimtarëve janë transformuar në një kishë shtëpiake. Në fakt, po, kanë ma shumë kohë të kalojnë në shtëpinë e tyre, kanë ma shumë kohë të lexojnë, kanë ma shumë kohë edhe të luten, po edhe në fakt vërtet, shumë familje, po luten ma shumë se sa me parë.